problem with you. Keep on it. Αντίνα, ορνό. Σήκωσα κάποια. Se unë, ku jam rëshik që 3 ditë që s'këm po. Sa, a duesh me më po? Kurra? A duesh me më po? Natërë që duna me të po. Natërë është? Po e kështo është, e ki punta. Qa vërë të tëmë? Që shpillojmë? Që kam rëtë shpillojmë? Sa herë duhet me folë, na? Jena marrë vash në një herë. Jena marrë vash në një herë, sa pa një dhe hita. Spon një herë? Usta bu një pola, në që prokurë dhe të që është një femën. Po? Që thët marë si për hertë parë, po. Pesa femën, po shë. Ka pra femën, shënë që dhe. Prej kushit të merë është vashti me femën. Me femën? Si për shikësit një gjati. Pa nëllja pesër femën adi, se ka të lëzit në vetë. Jo, po, jo, jo, i për vetë në shpirë. Ndoshta me femën atjera është ashtu, po. Unë kur thëm një herë jo, dhije që jo për gjithmonë jo. Ka dollë dhe shëki që viska të më skipi rëki. Unë për mu, edhe në pësë të vijqa, vëtë botë dhe? Ni, urra. Që fa? Shërë se 3-4 dhe që saj? Po një me, pas këtë vijqë. Po e qërë kjo? Versace? Shërë Versace mërë? Karambo. O, që është një firmë e jeshtë me. Kalo së kam brite në këtu, a? Që farme në Australikë, zë lanë tre. Pantollat i pa? Pantollat i këm John Wayne. Pa po jo për shëjet, e sot e tje për të kipa? Unda Gary Cooper, 780 mark, 775 mark, setrën, 480 mark, antollat, kaj që firmë? Kaj, kaj që trajt, apo shëjet? Kjo është krejt me firma, edhe gjithë ka vesh sen dhe kështë të e vesh, ashtë? Illa me firma, gjithë qirë veshë, përë sa dushë, tërfish mungën, një femën shtu për sërëzishtë, për të joni të pasë të marë setërën. Vimër, shëpën. Shëkëpën këtu. E, pritëm që atje se për vi. Pa të digasht. Në falë një falë. Esë më të shë bëjë, më të më dëllë. Shka bëllë, la! Shka i rëmë bashtu, pali dhe. Shëpë pështim, pali dhe. Shëpë pështim. Shka ki? A ki di që kam... A tra kusha? Që fartroni mërë. A ki di që kam i nëllë gëndësjarë nësot? Që dillër arë mërë? Po të më t'i mua? Ski bashkë kam e më një mutë. Ka po të më t'jallë? Unë atët jam orë agencit. O? Gjinë po. Ari? E kjilë e bëllantin e këshyra e qita në kryve, këshyra setërën. Kum i gjithë? Kje setërën? Setërën të e me që ki marë. Shqipë më shfar setër, kje palidhe setërën palidhe. A disa femre më rakozonë të moj e qëto ti kom e të pranë në fillë. Hetë ma ka pëtë deshe setër nesë me së më bërë nërvazë. Për e ditë e ki marë gjerë ditë u bonë, ka pëtë deshe setër nesë. Pa më rakozonë, që zburë kemi ti. Jo është kom, jepa mërë, jo për të shka. Ishtë të shëpota dhe më të bëjmë atë dhe rëkatë. Ka pa më të deshe setër në që fa dhe soti. Nesë kom ja këtu i të zotit setër në ka pëtë deshe hetër. Po se u bon prall ka pëtë deshe setën të? Shtu bëdë mu të deshe, prita. Po se kom i nëllë qiken hes, pëse? Më mërë laskoc. Hes, hes, që si të cuklenë më kilonë. Po ke këtë këtë cuklejk. Se e prëpër një vidi. Ka pëtë në hes. Në gëllë mërë të. Ka të vëllë shërë. Ka të vëllë shërë. Hej, bo më bo, pëse. Shkema me të kërë. Po mirë, shu mërë? Hej. Po në rëjë. Shumë të shumë qaj mjë shqyqyr që shkojnë. Ha, e? E rëmbore se... Po, për ki setra? Ku ajo setra bukër? E, setra bukër. Qa po, ajo huja? Kush mërë huja? Sa, ati shokit ke setra? E për shik, 100 setra e kom, kretë shokit me marë shtu ku kanë menal femna. Për dim, për një ma, e... Ma mërë i kruk se dhullë menal i femen. Kush ka i shokit? I shokit jave. Ku të shpa tipi dosish? Ku shpa dosish? E fantazish? Se pashi shini? Pashi bukër e shini? Ku shpa dosë marri si bështi grafuës, ku shka e ka folë? E, fortishim. Mu shumë për fortishim. Ma shumë për të ebre? E pa të besin, po ma mund se të me dalë minali femen. Ne pranof që e femen, që të shë.
Uani, shala se pranon. Shala pranon, se pranon, po ne po se pranon. Nëse që pranon. Po, Ani, një ta në shko varit. Ku po shkoj me prit, ma herë se kemë me folit. Jo, po shkoj. Ku po shkoj? Shkoj pikë qyri gjatë shokin që po luat me gjatë femën. Shkoj ki punë dhe ti ma shokin, pa herë se pranon. Ani te po mëse pranoft ajo, dikush tjetër që e pranon besi, që au gipa. E, prit se për vje dhone. E, prit me kalale. E, apësima, bjarë më shetër se morë rëqaf, e.